Dëgjojeni pak këtë të pangopurin. Dëgjojeni. E sane për ato dyqane dhe qilima e fluturus. I e dëgjuar ata gjoja Partit e Reja, që thonë? Po na ra ne rasti dhe po na dhanë vota shqiptarët që të mos lëmë të bëhet qeveri, do shkojmë në zgjedhjet parakoshme. Ju kujton në i gjë kjo? A ju kujton në i gjë kjo? Unë mendoj që ata që merren me bujqësi e din shumë mirë çfarë është fara e keqe. Dhe është ajo fare e keqe që polli të ndjerën LSI. Përveç se i pangopur, është dhe mosbenjos. Pasi u bë kryeministër, duke bashkuar votat me LSI-n, e pasi shpërbleu me 20% të vendeve të punës në administrat, duke e trajtuar administratën si ta kishte plaç të vetën, e pasi i bëri ministra, kryetar parlamenti e deri president të vendit, tash më bën sikur ka zbritur nga ndonjë planet tjetër dhe nuk ka qenë ky autori i këtyre gjërave. Zoti Rama, nëse do të jetë në dorën tonë përmes votave të qytetarëve krijimi i kësaj qeverie që vjen, ti nuk do të jesh kryeministri i këtij vendi. Ne do ta shirojmë Shqipërinë nga ky model politik.